animator. Pufja! Gecko! Let's go! Into the night so they can save the day. Who are these heroes to show you the way? PJ Masks for the PJ Masks. PJ Masks for the PJ Masks. 'Cause bedtime is the right time to fight crime. I can't think of a rhyme. PJ Masks for the PJ Masks. PJ Masks for the PJ Masks. PJ Masks! Leshteriku I fuqis. Episodi mbrëmshëm I mjeshtër Fengut ishte fantastik. Ja! Wow! Po çfarë ka ndodhur këtu? Shikoni, ngjitë si gjelbër. Si ajo gjëja në fund të pellgut në kopësht. Por ka shumë. Koha ta hetojmë këtë. Herojnë me pijame Jaku po vin. Drejt natës për t'i shpëtuar të gjithë. Nata në këtë qytet dhe një grup si patrëmbur me heronj është gati të përballet me ligësinë e urryer për të ndaluar ata. Po! Gregu bëhet Gecko! Po! Connori bëhet Ja animator. Amaya bëhet Bufe! Herojt me pijame! Hej, mos e pe edhe ti? Çfarë ishte? Ndonjë gjurmë tjetër? Prit, kthehu pak. Laboratori Romeos, por nuk e pas ka kabinën. Kabina që futet në ujë. Kontrollo pellgun, roboti me pijame. Ja tek është. Çfarë lidhje ka kjo me atë gjën e gjelbërt? Nuk e di, nëse është dikush që mund ta zbuloj, është mjeshtri I thellësisë. Të kujtohet misioni yt I fundit në ujë? Kur Romeo e ktheu robotin në Roboktapod, ja tregove vendin. Oh, djema. Ti ai që drejton misionin. E keni me gjithë mend? Jemi në duart e tua të gjelbra për harduce, mjeshtri I thellësisë. Ku mendoni se është? Veshët e macokut. Është tek shpella mjeshtri I thellësisë nga kjo anë. Pa problem. Ju heronj nga Trestar më gjeni kudo mua. Ti lë shumë gjurmë pas, Romeo. Çfarë po bën këto gjithsesi? Ky është pellgu ynë. Ashtu me të vërtet, e po në udhtimin tim të fundit tek pellgu im, duhet them pellgu juaj, gjeta pak nga kjo. Gjëja e gjelbërt, çfarë është ajo? Leshterik, armiqtë mi nga Trestar. Leshterik fuqie për të qenë I saktë. Mua nuk më duket e fuqishme. Mos fol para kohe. Kjo gjëja e merr energjinë fantastike nga kristali që ju jep fuqinë ju dhe bazës suaj të dashur. Ndaj edhe rritet këtu. U habitët tani? Sa po e shpike nga trurit, roboti me pijame e dëgjove këtë? Për mustaqet e macokve, ka shumë të drejtë. Laboratorim, shpikjet e mia, çdo gjë që e krijoj unë do të jetë 1 milion herë më e fuqishme. Nuk e pat rëmujën që bëri super laboratori im I fuqishëm, dhe kjo është vegla ime gjeniale me fuqi leshteriku. Mund të shtyp, elektrizoj dhe kap çdo gjë që dua. Do të pushtoj botën. Mjeshtër, nuk më pëlqen rrezja jote e kurthit me leshterik. Ho, mjaftu ankove, ore kanaçe ndryshkur alumini. Ky leshteriku është I madh. Nuk keni para akoma asgjë. Thell në pellg është rritur një leshterik gjigant. Dhe unë do ta marr. Ha? E po duhet të kalosh mjeshtrin e thellësisë fillimisht. Dhe kjo është arsyeja pse kam këtë. Wow!
Nga kudo ku jeni fshehur. Duhet ta marrim leshterikun në thellësi. Do të kërkoj tek shpella me super specinë e Machokut. Ju të dy duhet të hyni tek mjeti i Gekos. Prisni, kam një plan hardhuce. Ju të dy kërkojeni, do përdor kamuflazhin për ta kapur në befasi dhe ti marr veglën e tij të fuqisë. Kështu nuk mund të bëj asnjë gjë. Po sikur ai të na kap, do të mbetesh vetëm. Nuk do t'ju kap. Unë jam mjeshtri i thellësisë. Do t'ja dal. Si të thua ti lider? Mirë, le të shkojmë. Super kamuflazh i Gekos. Mjeshtër, heronjt me pijame. Juhu, nuk më kap dot. Kape zogun! Pa, Djali Machok vrapon me shpejtësinë e dritës, duke smagur gjeniun djallësor të rezet e tima të gjën e Jailbird. Atë qepet ndonjëherë ajo goj kotele. Aha! Hey! Jo! e imja. Jo! Por si! Super muskujt e Gekos! E vetmja gjë që mund të thyej forcën e energjisë është vegla ime e fuqisë, që po e marr për të gjetur më shumë leshterik tani. Pafshim! Shko pas ti, Geko, do të jemi mirë. Por, Ajo ka të drejtë. mirë, kthehem pas pak. Unë jam lider, i mund ta bëj. Mund t'ja dalësh. Mund t'ja dalësh. Për e vetëm një gabim. Ki kujdes, djali hardhuc. Jo! Blidhe veten, Geko. Je i mirë. Je fantastik. Mund ta bësh këtë. Po vite të kap, Romeo. O, zot. Nuk më kap dot bretkose vogël. Unë mundem, edhe unë do ta bëj. O jo, imagjino se çfarë mund të bëjë e gjithë ajo. Përpjekje e bukur. Sa keq që noti yt prej hardhuce nuk është daq i mirë. Kështu mendon ti, pra. Ndoshta duhet të merresh me ngjitje muresh. U lodhe pak, apo jo? I shkreti peshkera s'kapitur. Peshk, e kupton? Unë do të ndaloj. E quan veten lider? Unë do të drejtoj botën me fuqin time të leshterikut. Jo! Dhe sa për miqtë e tu që u treguan kokë bosh që të ndoqën, do të ngeci në shpellë për gjithmonë. Nuk mund të dorëzohem. Asnjë nuk e ndalon mjeshtrin e thellë. Çfarë? Është fuqia. Unë... Wow! Ha? Por... Nuk jam notar i mirë, më the? Jo, nuk ka mundësi. Ti ke marrë fuqinë e leshterikut. Nuk është më. Supozoj që të ishte imja. Geko! U ktheva. Por nuk e ke marrë mjetin e fuqisë?
Si do të shpëtojmë ne? Me fuqin time të re të leshterikut. Çfarë? Wow! Dëshiron të ngatrosh me mjeshtrin e thellësisë? Mami! Punë e bukur, Gecko! Bu! Kam akoma mjaftueshëm leshterik sa për t'ju ndjekur ju. Heroi me luz pa që dështon gjithmonë. Super mburoja e Gekos. Fuqia e leshterikut kundër fuqisë së leshterikut. Bufe, pendët e bufe sjepi. Me njëherë, leshtri thellësisë. Wow! Djali Macok, shëritat e matës, veglën e fuqisë. Me njëherë, shiritat e Macokut. Hej! Fillojmë tani, super muskut e Gekos. Kjo të përket ty. Jo! Jo, rezën e kurthit me leshterik. Është bosh ore kanaçe frikacake. Gjithsesi, djali Zvaranik mori fuqinë e leshterikut. Do të duen vite që të rritet një leshterik tjetër. Do t'ju kap herën tjetër heronjt me pijame. Robotit e uren ujnë e pelgut. Gecko, je flak fare. Faleminderit. Ndjes që ju kapa në kurth, nuk jam një lider i mirë. Ishe i papar. Nxitoni pra tani. Duhet ta çojmë këtë teleskopin në vend se s'bën. Aha! Jo ka shpejt, vajza Luna. Ai teleskopi atje i përket muzeut. Nuk e keni idenë se çfarë mund të bëj ky teleskop insekte me pijame. Do të thuash përveç zbulimit të hapësirës? Ky është thjesht fillimi. Ky teleskop mund të rrisë fuqinë e magnetit tim hënar. Pra, e vetmja gjë që do të zbuloni me teleskopin tim është se si ndjehesh kur të dërgoj në hapësirë. Le ta ndalojmë atë. Super shiritat e Macokut. Hey! Të kapa. Mola! Ai e gati për udhëtimin tëm me të mbajtje? Wow! Më kapi! Unë po ndjek vajzën Luna. Kujdes! Qëndro larg nga rrezja ose do të kapi edhe ty. Gecko! Super shiritat e Macokut! Të tërhequn, shoku. Kjo do të shkoj te fortesa ime hënore. Edhe kjo, dhe kjo. Nuk mund t'i marrësh ato gjërat. Nuk janë të tuat. Sigurisht që mundem. Keqbërse, harrove? Hej, si thua të bashkohesh me djalin Macok për një udhëtim në hën? Nuk ka shanse. Ha! Hej! Gecko! Djali Macok! Ne jemi mirë, thjesht kap vajzën Luna. Prishe rrezën hënore! O sa keq, teleskopi i përket qytetit. O jo, korrigjim, ai teleskopi përkiste qytetit. Tani u thye, falteje. Çfarë heroine? Nuk ishte faji im. Po, ishte faji yt. Po nuk ka rëndësi. Do të gjej një mënyrë për të krijuar sërish një rrezë hënore. Punë e pashme, bufe. E largove vajzën Luna dhe shpëtove teleskopin. Ja dole mban. Po. Sa për këtë? Ha, prisni një sekond. Teleskopi është thyer. Shikoni. Prit, çfarë? Vërtet? Pse duhet ta bënte këtë ajo? Në fakt, ajo... Me siguri për të kthyer tek ne. E po, ndoshta nuk ishte aksident? Po, bra, keqbërësit nuk i shkatërojnë gjërat pa dashje. Ata e shijojnë. Vajza Luna e ka tepruar këtë herë. Sonte, do ndalojmë vajzën Luna. Nuk e duroj dot më kur shkatërojnë gjërat. Po, sikur të mos e ketë thyer ajo. Ti ishe atje, duhet ta ketë thyer ajo. Nëse nuk e ndalojmë, çfarë do të thyej tjetër? Forca, qyteti ka besim tek ne. Heronjt me pijame ja ku po vim. Amaja,
Drejt natës për t'i shpëtuar të gjithë. Nata në këtë qytet dhe një grup si patrëmbur me heronj është gati të përballet me ligësinë e urryer për të ndaluar ata. Po! Gregu bëhet Gecko! Po! Connori bëhet Djali macor. Amaya bëhet Bufe! Herojt me pijame! Roboti me pijame, gjej se ku ndodhet vajza Luna. Por, ka diçka tjetër që mund të bëjmë, si të shpëtojmë një mace në pemë? Oh, shikoni, një dritë që pulson. Le ta hetojmë atë. Nuk po pulson. Atje, mola tek muzeu. Te makina macokut. Oh, kjo nuk po shkon mirë, po fajsojmë vajzën Luna, por teleskopin e theva unë. Forca, bufe! Teleskopi nuk është këtu. Me siguri për riparime. Do ta rregullojnë sa hapën mbyllësit, problemi u zgjidh. Ose e ka marrë sërish vajza Luna. Shikoni. Oh. Ndoshta nuk është aq e dyshim sa duket. Prita shohun. Kërcimi macokut. Molat. Vajza Luna është diku këtu. Ha! Po del hëna. Duhet ta gjejmë vajzën Luna në rast se krijon sërish portalin e saj. Le të ndahemi. Atje! Duhet ta largoj vajzën Luna nga këtu ose do t'jemi të dyja në telashe. Ja, kjo lentjeri do ta bëj portalin hënor 10 herë më të fuqishëm. Mos lëviz vajza Luna. Prit. Ti e rregullove? Rregullova? Jo, e zëvendësova me një lente më të fortë. Pra, mbaroi? Jo, nuk ka mbaruar. Ti e theve, unë e rregullova. Ti më detyrohesh. Aha! Nuk e di se çfarë je duke folur. Po, ishe ti ajo që e theu teleskopin, vajza Luna? Prit, ata nuk e din? Çfarë të dim? Asgjë prej gjëje, thjesht largohu nga teleskopi. Jo, unë e rregullova dhe tani do të hap portalin tim hënor. Dhe ju nuk më ndaloni dot. Ashtu, ha? Po, Mola, kapeni. Kujdes teleskopin, bufe! Oh, jo, mos guxo! Jo, përsëri! E kapa! Po, nuk e theve dot këtë herë. Po ua them për herë të fundit, heronj. Nuk e theva unë. E kush e theu? Po, vetëm ti dhe bufja ishit... Është e vërtet. Nuk e theu vajza Luna teleskopin, e bëra unë. Çfarë? Unë u mbështeta pas ti dhe ai ra dhe u thye. Po e bëra pa dashje. Por pse nuk na e tregove më parë? Nuk dija si t'ua thosha, pra. Ishte më e thjesht ja lia fajin vajzës Luna. Zakonisht ajo është keqbërësja. Por kjo ishte e gabuar. Unë nuk jam hero. Dhe teleskopin e rregulloi ajo. Çfarë? Dhe më vjen keq që nuk e thash kur ndodhi. Oh, kjo ishte ndjesi shumë prekse. Por nuk ndryshon asgjë. Mola! Hej, largohuni tani! Ha? Aha! Teleskopi im është 10 herë më i fuqishëm. Merre këtë, truzog.
Tani, çfarë duhet të marrë të fortesa ime hënore? Si mendoni për 3 të burgosur heronj? Mola, kapini! Ha, ha, ha! Apshu! Super kapje e hartucës! Hej! Duhet ta ndalojmë atë rrezën hënore. Nuk mund ta shtyjmë teleskopin, mund të thyhet. Prit, shiko! Magneti, ai po kontrollon rrezën. Por ka kapur gekon. Nuk mund të mbaj më shumë. Mjaft më guduliset. Mjaft, pra ju thash. Super specia Machokut. Mbau fort, geko. Jo kaq shpejt, vajza Luna. Eja më kap! Thjesht sigurohu që të mos thyesh asgjë. Super fendët e bufes. Ej, s'është e drejtë. Ndalo! Nëse unë s'do ta kem teleskopin, askush nuk do ta ketë. Mola, shkatrojeni! Jo! Mos e prekni teleskopin. Era e grahave të bufes. Mu ish në sysh, moj Mola truboshe. Oh, jo! Fendët e bufes. Nuk do të lejoj që ti ndodh gjë teleskopit. Super bunoja me pen. Kapje e bukur, Gecko. Punë e bukur me pendët, bufe. Po! Po! Wow, hëna duket ka qafër. Por, ku është vajza Luna? Unë them që ajo nuk do ta provoj sërish. Djema, më vjen keq që ju bëra të mendonit se e theu ajo teleskopin. Ha, të gjithë bëjmë gabime. Unë jo. Herojt me pijame bërtisni të gjithura. Sepse gjatë natës i shpëtuam të gjithë. O, shikoni, është planeti Amaya. Më lini të so. Jo, jam shumë i sigur që është yjesia Connor. Jo, ajo sapu e eklipsua nga galaksia e Grekut. Një krisje të klentet. Shaka.